Në vikendin që lan pas, është zhvilluar gjiroja 12 e Euroligës, ku përpos rezultateve të pritura pati edhe befasi. CSKA Moskva ka arritur fitore të bujshme si vendas ndaj Zalgiris Kaunas 85-82, fal 3 pikshit të Mike James në sekondat e fundit të duelit. Madje në vazhdime, sepse koha e rregullt kishte përfunduar Baras 69-69. Më të dalluarit në këtë fitore dramatike të CSKA-s ishin Mike James me 19 pikë dhe Janis me 18 të tjera. Fitore në shtëpi ka arritur dhe Maccabi Tel Aviv, që ka mposhtur më lehtë se që është pritur Bayernin në minutë 75-55. Për fitoren e 8 sezonale të skuadrës izraelite, më së shumti kontribuan Scotty Wilbekin me 16 pikë dhe Otello Hunter me 15 të tjera. Interesante në këtë gjiro, pa dyshim që ishte humbja e ekipit nga qyteti i modës Milano, që mposhtet Befas në shtëpin nga Zvezda 67-77. Lorenzo Brown me 21 pike, Billy Baron me 17 të tjera ishin lojtarët më të dalluar në këtë fitore shumë të rëndësishme të Zvezdës. Fitore bindëse këtë gjiro ka arritur dhe giganti spanjol Real Madrid, që kam poshtur skuadrën tjetër spanjole Valencia me rezultat 111-99. Reali në këtë fitore u dhoqi qendra Anthony Randolph me 18 pike si dhe Fabian Koser me 16 të tjera. Të premten, Barcelona ka arritur në fitore në udhëtim ndaj Khimki të Moskës me rezultat 94-102. Malazezi me nështëci spanjolën Nikola Mirotic me 28 pike në nënkërcime ishte kreatori kësaj fitorie të skuadrës katalane. Fitore me tret pas 12 qirove të zhvilluara këtë jave arritje dhe Zeniti Shën Petersburgut, që në shtëpi gjunjezoi Lionin 75-70. Kontributin më të çmuar në këtë fitore të rusëve e dhan Alex Rinfro me 16 pikë dhe Gustavo Ajon që shtoi 14 të tjera. Fenerbahçe me shumë mund dhe pas vazhdimeve mposhti Albën e Berlinit në Stambol me rezultat 107-102, pasi që koha e rregullt përfundoi Baras 88-88. Greku Kostas Louskas me double-double prej 23 pikëve 10 kërcimeve dhe francezi Nando De Colo me 18 pikë ishin më të dalluarit tek skuadra turke. Dueli më interesant i Giros u zhvillua në palestren olimpike në Athinë, atje ku u takuan rivalet e uryer Panathinaikosi dhe Olympiakosi, dhe fitores pas vazhdimeve ju gëzuan vendasit e Panës 99-93, pasi që koha e rregullt në semafor tregonte barazim 86-86. Panathinaikosi në këtë fitore u dhoqi nga amerikani Tyrese Rice, që ishte i jashtëzakonshëm me plot 41 pikë. Por me lojtë mirë u dallua dhe Nik Kalathes, që shtoi double-double prej 14 pikëve e 10 kërcimeve. Lideri aktual i Euroligës, Anadolu Efesi, demoloi në ultim Baskonian 77-102 për ta blinduar pozitën e parë në renditjen tabelare. Shane Larkin ishte më produktiv në këtë fitore të skuadrës turke, duke realizuar 24 pikë 8 asistime, por performancë të mirë pati edhe qendra turke Sherzad Shanli, që realizoi 18 pikë.